Përshëndetje, siç edhe ju kemi njoftuar, nga dita e sotme deri në datën 1 do të kemi disa oferta, të cilat përfshin thuajse të gjitha kategoritë e produkteve në dyqanin tonë. Tani do ju tregoj këtë produkt, i cili është Momo IS3. Është versioni, kjo është koleksioni i ri që ka ardhur soxholinove të Momos. Është një version që na vjen me rrotullim dhe ndihet kaq e butë në rrotullimin e vet. Është me shtrirje, ka disa nivele të vogla, tre pozicione të vogla të shtrirjes, këto të dyja dhe pozicionin e rrotullimit. Dhe është nga 150.000 lek, do ju vi në ofertë në vlerën 135.000 lek. E kemi në gjendje në ngjyrën, siç e shikoni këtu, në ngjyrën gri shumë të bukur ose gri silver. Është e zeza me atë dyshekun më të çelët brenda dhe është dhe ngjyra jeshile. Kësaj ngrihet niveli kokës deri këtu sipër, siç e shikoni. Pjesa e këtij dyshekut kur bebi juaj të rritet më shumë hiqet dhe siç e shikoni ka dhe një ekstra dyshek për pjesën e mesit për fazat e para. Nga 150 në vlerën 135.000 lekë dhe është edhe me izofix, siç e shikoni ju. Faleminderit, mirudëgjofshim.